si ka hyrë Top Albania Radio në jetën tënde? Dëgjoj. Top Albania ka hyrë në jetën time siç ka hyrë në jetën e shumë prej atyre që po na dëgjojnë në këto momente, pavarësisht nëse janë brenda kufive apo jashtë kufive, se në 25 vite një pjesë jo e vogël e shqiptarëve kanë emigruar jashtë. Ka hyrë si një dëgjues i thjeshtë. Unë e kam zbuluar Top Albanian krejt rastësisht në rrugët time për rrugët e mia për në shkollë. Atëhere studioja tek Andon Zako Qajupi, që okay. është diku tek bloku i QSU-s, dhe shtëpia e prindërve të mi ishte në kinostudio Pac-Man Day. Kur ikja nga shtëpia për në shkollë, e zbuloja krejt rastësisht duke shkuar nga një radio në një radio. Atëhere radiot ishin pak. Dhe ti me sa dëgjoje? Më bënte kisha një Walkman, Sony Walkman. Pa dënjë ashtu, po. Që kryesisht e përdorja radio dhe kaset. Ishte dhe radio dhe kaset, kryesisht e përdorja për kaseta, për hir të vërtetës, sepse un kam qenë shumë i lidhur me muzikën qysh në moshë shumë të vogël. Mendosh që dikur kam dashur të bëhem këngëtar. Wow. Kemi parë disa tentativa në fakt. Kemi një single bashkë. Kemi një single. Po ndërkohë natyrisht ajo është diçka e kaluar tashmë. edhe pse gjithmonë i me shoqë e thot që ke zgjidhur karrierën e gabuar, se të paktën me atë do kishe bërë lek. Por, okay. Çështje pasioni, çështje dashurie. Jo të gjithë janë të prerë për muzikë. Duhet të thonë. Aman, shqyr që e thes. Ja shtuar shumë. Jo, problemi është që halli është që kanë avancuar ata të cilët nuk janë të prerë për muzikë dhe këta të tjerë. Faleminderit. Kështu që kam zbuluar Blendi. Domethënë, më pëlqente fakti që ishte një radio krejtë ndryshme nga ajo që ishim mësuar të dëgjonim në atë kohë. Jo aq për përzgjedhjen muzikore, po për jinglat, për mënyrën se si flisnin prezantuesit e kohës. Alketa, Gerta ishin me një ritëm frenetik, i cili nuk kishte, nuk rrinte me kohën. Koha në Tiranën e atyre viteve ecte nga dalë, nuk kishte rrjete sociale, kishin, ku diun, 10 makina në një rrugë, shumë pak njerëz në krahasim me tani, kështu që ajo radio reflektonte një realitet si do doje ti të ishte jeta jote. Dhe ti shikoje filmat që reflektonin jetën e ku diun, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose Aziz, edhe thoje, shi, kjo radio është njësoj si ato, ose Italisë, gjanëmës, edhe Italia ishte shumë e ndryshme. Kështu që, kështu e kam zbuluar, dhe pastaj, më vonë, nga afer, e kam gjetur kur vi në radio për të bërë një provë, atëherë kërkonin një prezantues për Selectin, ka qenë një program muzikor radiofonik fillimisht, dhe pastaj u kthye edhe televizion. Dhe nuk më morën, unë futem në studion e transmetimit e mbajmë në sin tani, edhe them, hej njerës. Hej njerës, po. E kështë përgatitur këtë. Edhe naturisht, hej njerës në, ku di unë, 2001-in sa ishte, edhe qëshky blala që thot hej njerës. Nga erdhe. Qëshky, më fani për shprejën në mjetë, qëshky porlac që thot hej njerës, të lutën tani. Dhe naturisht që nuk e morë, se ishe shumë avantgard për kohë. Hej njeri, prendaj në përdorim shpesh zonja dhe zotrin. Arrimë në mirë që t'jeme brenda. Igu a i që thot hej njerës, po, igu, okej. Dhe më pas, kur Bojken Lako më thiri për të bërë një provë për Selectin, i cili ishte kthyer në një program televiziv, nuk transmetohej më në radio, atë provë e kam bërë në Top Albania Radio, e kam bërë me Arbanën. Arbana pasi më dëgjoi pak sekonda, dua të them, shkojmë poshtë tek bari, ka qenë një bar shumë i lezetshëm tek Piramida me karrige jeshile, që njerëzit uleshin edhe e shijonin kafen një çik më shqiptar që në krahasim me tani. Dhe i thot që ky djali bën, do ta tani nuk e di, Arbana kishte hallin që të ikte për veten nga Selecti dhe të ndiqte karrierën e saj Big Brother-eske, apo apo unë bëja vërtet. Por si ka që hyra? Megjithatë unë hyra. Hyra në televizion, në radio pastaj më desh më shumë se sa një vit për të hyrë, sepse në atë kohë pavarësisht se bëja prova çdo ditë me Bojkenin, me Indrin, këta më thoshin që s'bëja, dhe unë sot eksaktë mendoj që nuk bëj për radio, për televizion. Televizioni është më i thjeshtë, duhet të thënë, televizionin e plotson me imazh, duhet të del një djalë bukurosh si Boqell me flok. Një zgan. Tani.